Kryebashkia ku i Tiranës Erjon Velia inspektoi punimet në shkollën nënvjeçare Musin e Kokalari, e cila do të përforcohet pas dëmtimit nga tërmeti 26 nëntor. Na është dhënë vërtet një sfidë madhe dhe një fatkeqësi jashtëzakonshme, siç ishte ajo e tërmetit. E pam që ajo fatkeqësi nuk kurson askënd, as Turqinë, që është një vend më i madh dhe më i fuqishëm e me më shumë mundësi. Megjithatë, prej fatkeqësisë na është dhënë një mundësi e jashtëzakonshme, një mundësi që shkollën e re ta bëjmë 50% më të madhe, pra të kalojmë nga 790-800 nxënës në 1200, por edhe një shtesë si në kate, ashtu edhe me një palestër të jashtëzakonshme, tani palestër me standard olimpike. Ndër të tjera, Velia shtoi se me shkollat e reja dhe me lagjen e re, kombinati po shndrohet në një hapësirë të rëndësishme për qytetin. Duke folur për lagjen e re në kombinat, u bë ditur që në pranverë punimet në pallate do të kenë mbaruar dhe se do të hidhet shorti për familjet e para që do të hyjnë në shtëpitë e tyre të reja.